Ceaușescu leu tot îi diplomatic în Europa, criminalistii și evrei se percoșm de Kosovo, să șim să așim pe spuntor, vizitoi de sezonul de luptăs în Kosovo. Ai me të rast të takua me ushtarët dhe prorët e ushtrisë shlirimtarët Kosovës në pozicionit e tyre, e të zhvendosurit në grykë në e kroj mirit afro Lipjanit, vizitoj agjensin shtetërorët e lajmeve Kosovë Pres dhe Radion Kosovë e Lirë. Kryeministri Faqi në këto vizita shoqërohej nga ministrat Rambuja, Fatmir Lim,